Drejtoresha e klinikës për sëmundje të lëkurës e prekur me koronavirus pritet të shkarkohet pasi nuk e ka respektuar masën e qeverisë për autoizolim me kthimin e saj nga Italia. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe deklaroi se si pasojë e veprimit të saj gjithsej do të izolohen 191 persona. Prej tyre 103 persona që kanë qenë të pranishëm në konferencën ku drejtoresha në fundjavë kanë mbajtur ligjërat, ku tre prej tyre janë shtetas të Greqisë, dy familjarë të drejtoreshës, 64 të punësuar në klinik, 11 pacient që kanë qenë të hospitalizuar dhe 13 të tjerë që vetëm kanë qenë në mjekim në klinik dhe kanë marrë terapi. Po ashtu ai tha se është dezinfektuar edhe sala në të cilën është mbajtur konferenca. Kese prezëmat merki, za direktorkata sega e prit. Do të ndërmeren masa për drejtoreshën. Tani është periudhë para zgjedhore. Nuk mund që ligjërisht të bëjnë shkarkime dhe emërime. Megjithatë në mundësinë e parë, ajo do të shkarkohet nga funksioni. Por në këtë moment, për faktin se gjithë klinika do të jetë mbyllur 14 ditë, megjithatë përgjithësi do të ketë absolutisht për secilin që nuk i përmbahet masave të caktuara. Ai po ashtu njoftoi se janë duke u testuar edhe 8 pacientë të tjerë. To e den pacient so simptomi, ku ishto në 20... Është një pacient me simptome, që me datë 26 ka qenë në Bulgari, dhe simptome të ngjashme me gripin ka edhe bashkëshortja e ti. Një u tharë nga Singapori, shtetas i ynë i cili është kthyer para 3 ditësh. 4 persona që kanë qenë në kontakt me pacientën hospitalizuar nga Dibra, dhe një pacient nga Gjevgjelia, të cilit i është dërguar material dhe në këto momente presim të dhëna epidemiologike. Përveç klinikës për sëmundje të lëkurës në Shkup që është mbyllur, Filipçe tha se me siguri do të mbyllet edhe reparti për dermatologji në Shtip, sepse të gjithë mjekët kanë marrë pjesë në konferencën ku ka ligjëruar drejtoresha. Drejtoresha e prekur me koronavirus ishte kthyer nga Italia para një jave, ndërsa 5 ditë rregullisht ka shkuar në punë. Drejtoresha e klinikës për sëmundje të lëkurës Nina Sasa Bilanovska është pacientja e re e prekur me koronavirus. Ajo pasi është kthyer nga udhëtimi në Itali, nuk e ka respektuar masën e autoizolimit në shtëpi, por është kthyer drejt në punë. Për veprimin e saj për mos aplikim të rekomandimit për izolim shtëpiak prej 14 ditësh nëse udhtohet nga ndonjë rajon i rrezikshëm gjithësisht të prekur me koronavirus, ministri Filipçe tha se ndjehet maksimalisht i zhgënjur nga kolegja e tij, e cila duhej të ishte shembull për qytetarët për respektim të masave të caktuara nga qeveria për mbrojtje nga shpërndarja e virusit.